10 insektet më të rrezikshme në botë. Insektet përbëjnë një pjesë të madhe të biodiversitetit në tokë. Disa prej tyre janë të rrezikshme për njerëzit dhe kafshët. Sot, do të zbulojmë 10 prej tyre. Anopheles moshrito është një insekt shumë i rrezikshëm. Ai është bartësi i malarjes, një sëmundje që çon në vdekje mbi 400.000 njerëz çdo vit. Mosha e zezë është gjithashtu një mbartës sëmundjesh. Kjo mushkonjë mund të shkaktoj dengue, zika dhe chikungunia, midis të tjerve. Buba e Afrikës është e njohur për helmimin e ushqimit me të cilin vjen në kontakt. Simptomat përfshin vjelljen, diare dhe madje edhe vdekje. Fleja e pleshtave transmeton sëmundjen e kolerës, e cila është një sëmundje e rrezikshme që shkakton diare të shpejt dhe vjellje. Buba e krevatit nuk është vetëm e padurueshme, por mund të shkaktoj edhe reakcione alergjike të rënda. Insekti i quajtur tsej-tsej transmeton sëmundjen e gjumit, e cila është një sëmundje e rrezikshme e cila mund të shkaktoj vdekje. Kërmili i kornizave është i njohur për helmimin e ushqimit me të cilin vjen në kontakt dhe mund të shkaktoj vdekje në rastet më të rënda. Araja e zezë e vedos është një tjetër rrezik. Përkundër emrit, ajo ka ngjyrë kafe dhe korrigjimin e saj mund të shkaktoj simptoma të rënda. Bletët dhe vespat mund të jenë të rrezikshme, sidomos për njerëzit me alergji. Në rast të goditjes, reaksionet alergjike mund të jenë fatale. Në fund, kalorësi i detit është një tjetër kërcënim. Ky insekt shkakton dhimbje të mprehta dhe mund të shkaktoj vdekje në raste të ralla. Të gjithë këto insekte janë të rrezikshme, por mund të evitohen me masa paraprake. Është e rëndësishme të mbrohemi nga to dhe të shmangim kontaktin me to. Ndihmoni të tjerët të mësojnë për rreziqet e këtyre insekteve duke ndarë këtë video. Dhe mos harroni të bëni abonim për më shumë informacione interesante. Kujdesuni për ju dhe për të dashurit tuaj. Insektet mund të jenë të vogla, por efekti i tyre mund të jetë i madh. Dhe përkujtoni, njohja e rrezikut është hapi i parë për të mbrojtur prej tij. Kështu që mësoni rreth këtyre insekteve dhe bëni gjithçka që është e mundshme për të shmangur ato. Kjo është përfundimi i videos sonë për 10 insektet më të rrezikshme në botë. Shpresojmë që ju ka ndihmuar të kuptoni rreziqet që vijnë nga këto krijesa të vogla, por të rrezikshme. Ju faleminderit që e ndiqni videon tonë. Ju urojmë të jeni të sigurt dhe të mbrojtur nga ky rrezik i mundshëm. Faleminderit për kohën tuaj dhe shpresojmë që keni mësuar diçka të re. Sigurohuni që të ndani këtë informacion me të tjerët, kjo mund të ndihmojë të mbroj jetën e dikujt tjetër. Kështu që kujdesuni dhe mbrohuni nga këto insekte. Dhe mos harroni, informacioni është çelësi për mbrojtjen nga rreziket. Bëhuni pjesë e komunitetit tonë dhe ndihmoni të tjerët të mësojnë për rreziqet. Për më shumë informacion dhe video të tjera, bëni abonim në kanalin tonë. Në fund të fundit, kujdesi ndaj rreziqeve mund të shpëtojë jetë. Kështu që mësoni, ndani dhe mbrohuni. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj dhe shpresojmë që të na bashkoheni edhe në video të tjera. Deri në videon tjetër, mbrohuni dhe kujdesuni për ju dhe të tjerët. Nëse keni ndonjë pyetje ose koment, mos nguroni të na kontaktoni. Falenderojmë të gjitha ata që ndihmojnë në luftën kundër këtyre insekteve të rrezikshme. Përkujtoni, çdo hapat i holl mund të jetë i rëndësishëm për mbrojtjen tuaj. Dhe, mbi të gjitha, mos harroni që siguria vjen e para. Në fund të fundit, jetët tona dhe të dashurve tan janë në lojë. Kështu që mësoni për këto insekte dhe bëni gjithçka që është e mundshme për të mbrojtur. Dhe nëse keni mësuar diçka të re nga kjo video, mos harroni të na e tregoni. Ju dëshirojmë të jeni të sigurt dhe të mbrojtur. Përsëri, ju faleminderit për kohën tuaj dhe shpresojmë të na bashkoheni edhe në videon tjetër. Dhe në fund, mos harroni, informacioni është çelësi për mbrojtjen nga rreziket. Ju urojmë të jeni të sigurt dhe të mbrojtur. Dhe mos harroni, informacioni është çelësi për mbrojtjen nga rreziket. Nëse keni ndonjë pyetje ose koment, mos nguroni të na kontaktoni. Ju urojmë të jeni të sigurt dhe të mbrojtur. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Shpresojmë të na bashkoheni edhe në videon tjetër.
Ju faleminderit për vëmendjen tuaj dhe mos harroni, informacioni është qëlsi për mbrojtjen nga rreziket. Dhe në fund, faleminderit për të qenë pjesë e komunitetit tonë. Ju urojmë të jeni të sigurt dhe të mbrojtur. Nëse keni ndonjë pyetje ose koment, mos nguroni të na kontaktoni.